Tash do t'i ftojmë një dizajnere të modes dhe një model dhe pjesëmarrës në Big Brother 6. Për çmimet? Atëherë ftojmë Vjollca Llapashticën dhe Vigan Sheun. T'i presim me duartrokitje. Do të vinë për ta dorëzu çmimin. Në fakt, do t'i dorëzojnë dy çmime, Best Female dhe Best Male. Oh, mirëmbrama, mirë se erdhe. Mirëmbrama gjithëve. Në radhë të parë shkon një falënderim i veçantë për Zikun TV-n që po i përkrah artistat shqiptar çdo vit. Po ashtu një përshëndetje të veçantë kisha bo edhe për familjen time dhe për kompozitorin tonë të mrekullueshëm Auret Gjinin, që bëri edhe kongën tonë që ishte sonte premierë në Ziku TV. Atëherë Zik, nominimet. Best Female. Për çmimin Best Female e fiton Leonora Jakupi, Se ndaloj. Nuk është më me mua të jetë me kë të doj. Se ndryshe do ta kuptoj, nuk jam njësoj. Me gjithçka që unë i dhash, të bëj çfarë të doj. Faleminderit përsëri shumë, faleminderit Entermedias, Flori Mumajesit, faleminderit familjes time shumë dhe miqve të mi. Faleminderit shumë.